Përshëndetje shikues të Koavizionit, mirë se takohemi edhe këtë të diele bashkë në një transmetim 3 orësh, duke uruar dhe besuar që diçka të bukur, interesant do të jemi në një kafe me lavin. Uroj dhe besoj se më e bukura vjen për ju, shikues, për shkak se ju e meritoni që unë e bashkë me ekipin në një kafe me lavin, bashkë me ekipin në Koavizionit mundohem të asjeli më të mirën për ju. Një javë pas pavarësisë Kosovës, jemi përsëri bashkë, kuroj dhe besoj që ky vit, tjetë vit, me gjithat mirat e mundshme, duke uritur me ekonomi, me shëndetësi, me arsim, me kulturë, po duke ecur me politikë. Unë jam mirë njës gjithë atyre cilët faktikisht reklamojnë produktet e tyre, biznesin e tyre të kemisionin një kafe me labin. Bini, faleminderit për rahatin, komoditetin që ma jep të kësë studio emisioni një kafe me labin. Shkojnë i vizitojnë i gjdo pikë të binit kudo që është në për Kosovë, aqë ma tepër ju cilët faktikisht e vizitoni shovrumin e ri magistralen Prishtin Ferizaj. Sepse ja vlen me shku vësh njerën me jalëshu së të bëllasht. 3 orë, Golden Eagle, mjep energji. Faleminderit që është pjesë e pandashme e imja pjesë e misionit një kafë me labin. Më mirë e shpi se sa e kujshis. Udhtoj kudo në për Kosovë bashkë me autoshëretin. Kështu që faleminderit që është pjesë e imja, por edhe ju shqiptarët e cilët jetoni në diaspor, autoshëreti e ka mundësin që më ju japë edhe makina rent. Kështu që nëse veni, mundri më drejtu drejt autoshëretit, pse jo mësë me kërku një makinë, sa ditë që qëndroni në Kosovë mundeni pse jo me shku të shëreti. Kafja e mirë në misionin e mirë. Apo Sviskafeja është pjesë e misionin i kafe labin. Faleminderit që është pjesë e imja, pjesë e misionin i kafe labin. Eurokoha ullëtoj kudo në përbot bashkë me të, sepse qmimet i ka më të bëllitshme edhe qmimet i ka më të mira. Pëndrovka është me gjitha produktet të kemisioni një kafe me labin, por qaj. Nuk ka gjuma mirë se me pi një qaj të Pëndrovkës në këto dit të ftofta që i kemi, edhe pse nuk ka edhe qaj të ftofta, po të ftofta jonë. Nuk që, faleminderit Pëndrovkës. ANM Megastor, faleminderit që është pjesë e imja, shkojni vizitojni ANM në kudo që është në për Kosovë, edhe përveshjet e mija gjithmonë kujdeset, faleminderit shumë. Është Pika Group e cila pastron për mrekulli në studion e emisionit një kafë me labin, është Bavaria me ngjyrat alpina, është Hotel City në Prizren që duhet shkoni ta vizitoni sepse ja vlen, Eriscom.ch, Tapeta Home, që janë pjesë e emisionit një kafë me labin. Unë pyetëm veç që ndrojmë bashkë për shkak se sot e kemi edhe një intervjistë ekskluzive në studion e emisionit një kafe me labin, po e zbulojmë muzafirin e pari cili vjen, është Ardian Bujupi, me njerë pas edicionit lajmeve, sepse ta një këto momente është fokusimi dhe qëndrimi të top 10-ja. Kush është protagonist të top 10-jës këtë javë, e zbulon Guxoni në përmjet storjes. Përshëndetje, unë jam Eliza, edhe prej meje sot keni me ndëgju top listën në 8 kongëve të mija. Qa me ju thonë? Ti e përzor me vendosë cila është në vend parë, cila në vetin. A mama është një monologu gjatë, kështu edhe mendimeve se pse duen mora rritë në kësi mënyre, ju japë shqarimet në vijë. Në pozitën e 10 është kënga Ti po shkon nga albumi i parë, dhe ka një histori shumë interesante rreth kësaj kange. Është një prej kangëve të mia preferume, po që procesi se si e ka marrë këtë kangë ka qenë shumë interesant. E nisi, Enis Presheva e ka pasur shumë për zemër, edhe ka qenë një farë lufte verbale deri sa ma ka dhuru kangën, për faktin që ka mendu që jo se di, a e këndon ashtu se si unë menoj. Ndërkohë që Memli Krasniqi, që ka qenë tek shkru si krejt i kangëve të mija në të ko, kur e ka ndëgju kangën, e ka shkru tekstin për këtë kangë mrena 15 minutave, sa ka qenë në studio.
Kështu që e ndëgjon Ti Po Shkon me shumë Eliza, edhe kthehemi te pozita numër 9. Në vendin e 9 është kënga Bëhu Më Trim. Jo rasisht, sepse ka një tekst i cili fret për pak më shumë trimëri të burrave në raport me gratë dhe proceset e tjera, po në gjithësisht edhe për një respekt më të madh dhe dashuri të drejt për drejt, më thonë për këtë ato se çka përfaqëson një grua, qoftë në shoqërinë tonë apo në përgjithësi. Në vendin e 8 është kënga Ende, është një prej këngëve të mia të preferuara të albumit të parë, edhe ka një ngjarje shumë interesante që ka ndodhur kur kemi pas me realizu këtë këngë, sepse është punu prej Florent Boshnjaku, dhe në atë kohë Florent Boshnjaku ka qenë duke jetuar dhe duke vepruar në Amerikë, edhe ka qenë fillet e viteve të mas luftës, edhe shumë pak ka pas internet në qytetet e Kosovës. E kujtoj IPKO është hap në atë kohë dhe ka qenë shumë sfiduse me marë failin edhe me downloadu për me pas, në më thonë që me incizu. Dhe në fund, kërë kemi marë kangën, thjesht kanga në kuptimin e tonalitetit nuk është përshtatë. Dhe komplet via melodike e kangës është dashë me ndryshu që me përshtatë, në më thonë, për orkestrimin që ka qenë. Kështu që e ndëgjojmë ende dhe kthehemi te pozita numër 7. Në pozitën e 7 vjen kënga Shko. Është kënga që për herë të parë janë përfaqësuar në festivalin Kënga Magjike dhe bashkëpunimi im i parë me kompozitorin nga Maqedonia Darko Dimitrov. Ta ndjekim. Në pozitën e 6 është kënga Kthehu, është një nga këngët e mia të preferuara, po mendoj dhe këngë preferuare shumë me shumë artistëve të rinj, sepse vazhdojnë me ndërgu shumë mesazhe në Facebook dhe në Instagram nga live të shumta në barët në Kosovë, po edhe në Shqipëri, ku kjo këngë këndohet nga ata artistë. Ta ndjekim. Kthehu pra në ëndrat e mia, kthehu ti ashtu si dikur. Jemi në Bibliotekën Kombëtare të Kosovës, një vend ku duhet me qenë shumë të qetë dhe ku nuk kalojnë as me vallëzu, po ne shkojmë me pozitën e 5 dhe me këngën tem të preferuar me ritëm të vallëzoj, e cila është kënga që më ka lansu në botën e muzikës moderne pas luftës në Kosovë. Në vendin e 4 është kënga më e fundit e inja me titullin Peng. Për krejt ata që kam pengje të ndryshme, emocionale, profesionale ose çfarë do qofshim, e ndjekim këngën Peng, një këngë shumë e dashur për mua e punuar edhe muzikalisht, po edhe si tekst nga unë dhe përfaqësuar në festivalin e radiodifuzionit shqiptar vitin e kaluar. Peng, mbeti koha mes nesh dhe ditët që ende i kujtoj se... Heshtja e këngës është pozita e 3. Jo rastësisht vjen në këtë pozitë një projekt multimedial i cili përveç këngës dhe videos ka pasur edhe ekspozitën me të njëjtin titull, e cila është mbajtur në Muzeun Kombëtar të Kosovës në majtë vitit 2014 dhe i dedikohet grave të dhunuara seksuale gjatë luftës së fundit në Kosovë. Heshtja më gryen, por heshtja më Rruga e zemrës është kënga që vjen në pozitën e 2, është një nga këngët e mia të preferuara për shumë arsye. Para si bashkëpunim vjen me Rosela Zilbegun, këngëtare nga Shqipëria, e dyta për mesazhin që ajo mbar, për fuqizimin e gruas dhe rolin të saj në shoqëri dhe për ta ndjek rrugën e zemrës dhe zërin që ti ke për brenda. E treta, sepse na ka sjell fitore në festivalin Kënga Magjike dhe një shmim shumë special çmimin Çes Gadea. Ta ndjek.
për ata që s'janë, vjen në vendin e parë për shumë arsye. Është kënga që më ka hapë horizontet kundrejt vetes dhe tjerëve, është kënga e parë që unë përtej tekstit, përtej melodisë që kam punuar, dhe pastaj videos me kooperativën, thjesht nuk më kam mjaftuar dhe aty kam hapë dyert për të punu me muzikën dhe me gjitha elementet e tjera artistike në një projekt multimedial që vjen si ekspozitë në Galerinë Kombëtare të Kosovës në prill të vitit 2007. Për ndryshe i dedikohet personave të pagjetur, të cilët edhe sot dhe asaj dite, familjarët e tyre vazhdojnë me qenë në pritje. Sfidat kanë qenë të mëdha, ka qenë një projekt që është punuar 2 vite me familjarët e të pagjetur dhe shoqatat që përfaqësojnë ata për ta kuptuar më mirë çështjen dhe për të munduar të pasqyrojnë sa më mirë aspektin e tyre të pritjes së mbijetesës dhe të emocioneve tyre.